Dilar të sigurisë në Kosovë. Zotë i lezim i mëgjes, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit shumë gjithashtu për mundësinë. Ta bëjmë pak më të lehtë për publikun e mëngjesit. Sa konkret është kërcënimi i Aleksandër Vučić në veprimtari ushtarake? Në fakt të jemi të sinqertë të deklaratat apo kërkesat e presidentit të Serbisë janë shumë shqetësuese dhe janë shumë të rrezikshme sepse i njëti ka bërë kërkesat të cilat janë realisht të paralizushme dhe duke pas parasysh që janë të paralizushme, i njëti po tenton të paralajmëroj, apo mund të themi janë paralajmëroj me serioze jo sigurive. Duke mos në konsiderat faktin se Serbia në vazhdimësi po tenton të realizoj kërkesat e Rusisë për deeskalim të statusit, për eskalim të statusit të sigurisë në Ballkan dhe të fokusim të forcave ndërkombëtare nga zhvillimet që janë në luftën mes Rusisë dhe Ukrainisë në drejtim zhvillimeve që janë në Ballkan, atëherë ne shohim se këto kërkesat të presidentit të Serbisë janë kërkesat të cilat e din mirë ai dhe të gjithë që janë të paralizueshme dhe në fund të saj të thotë se tani më s'ka mbet rrugë tjetër posa mund të themi se të zgjidhjeve të tjera. Në fakt, në asnjë mënyrë nuk ka rrezik që Serbia të drejtohet Kosovës me forca ushtarake, sepse e ditë të njëta do të ballafaqohet me NATO-n e cila është garantuese suverenitetit të bëgës së Kosovës si pas rezolutës 2024, rezolutë të cilën e zbaton për mes këforit Kosovë, por që do të ka mundësi grupët kriminal dhe terroristë të organizojnë brenda territorit të Republikës së Kosovës aktivitete të vështirë, me shkëmbim zjarre, siç ishte rasti i Banjës. Kam kujtuar një pjesë që më ka rënë në sy apo në vesh të deklaratës së presidentit të Serbisë Vučić, kur tha se në rastin nesër armat do të kërkoni që t'i fusin ushtarakët, ushtrinë uniformën brenda, atëherë mos na thoni çfarë po ndodh. Që nënkupton se një tip paralajmëroi që ekziston rreziku, por mos detyrshmëri kundrejt tij dhe se nuk mund ta mbaj statën në kontroll. Në një fjalë, gjaja se unë po bëj përpjekje për të bërë zgjidhje përmes rrugëve të politikës dhe diplomacisë, po në rast se kjo nuk ndodhë, në kërkesa që i ka bërë, atëherë mësë më kërkoni logari në rast se së mund t'i këthej ushtarët më brenda në kazerma. Kjo është një deklarat e rrezikshme, dhe në fakt kërkesa që i ka bërë, janë deklarata për të justifiku veprimet të dhëshme, dhe gjëja se i njëti ka situatën jashtë kontrollës. Unë në shpresoj dhe urej që inteligjenca Kosovës, inteligjenca ndërkombëtare që veprojnë kodër të NATO-s, i kuptoj qartë atë mesazhin, të kuptoj qartë atë justifikimin e dhunës në të armën dhe gjëja mos kontrollin që ka presidenti i Serbisë në bisedatën që mund të zhvillohet rastësisht në Kosovën. Ne vemi të vetëdijshëm që në asnjë mënyrë Serbia nuk ka mundësi dhe kapacitete për të përballur me NATO-n në Federatën e Kosovës, po ekziston rreziku të hap korridore të futë forca brenda territorit të Kosovës dhe në emër të situatës së cila është e pakontrollueshme të zhvillohen aktivitete lufte apo mund të themi shkëmbim zjarri mes forcave të sigurisë të Kosovës dhe atyre grupeve që mund të mbështeten nga Serbia, në anën tjetër të thotë se unë nuk i kam kontroll nga se më pamundsuat zgjidhjet që ata kisha propozuar, kërkesat janë zbatueshme dhe unë nuk kam forcë më që të ndalej zhvillimet atje. E kuptoj, megjithatë, sa i takon qëndrimeve të brendshme të Kosovës, duket se gjithë situata në Ballkan, veçanërisht në raport me interesat shqiptare, nuk është në një ditë, le të themi, më të mirë. Çfarë ka ndodhur në 20 vite që ne nga, le të themi, me të drejtën tonë si populli që ishte bërë më shumë padrejtësi në Ballkan, dukemi në pozita jo dhe aq të forta diplomatikisht sot? Në fakt, jemi të sinqertë. Politika kosovare dhe ajo shqiptare, si një trup mund të themi që duhet të ishte, ka dështu në raport me promovimin e vlerave që kemi të demokracisë së paqes dhe neve po na faturohen vlerat të cilat nuk i kemi. Në fakt, kjo performancë që kanë edhe politika e Prishtinës dhe Tiranës, është një lloj pasqyre e veprimeve jo demokratike dhe jo diplomatike e zbatim ligjore të përfaqësuar dhe tonë, po jo dhe të popullit të dy shteteve. Ne nëse marrim parasysh faktin se si popull jemi e popull të cilët dëshirojmë lirinë, të cilët dëshirojmë llogaridhënien, por fatkeqësisht në lëqen tonë janë njerëz të cilët po performojnë ndryshe dhe kjo performancë po i faturohet të vendeve tona. Dikur
e gjithë bota syti kishte nga ne, dhe si popull i ridashët, si popull i zbatimit të demokracisë, si popull i cili dëshiron që të bashkërëndoj aktivitetet e saj, kodër të së mirës e gjithë përfshirëse, por që tani kemi filluar të morëm disa faturat që nuk janë tona, dhe krejt kjo pal politikës e gabuar që është duke u zhvilluar. Dhe kam shumë dyshime nëse kjo politikë është duke u orientuar nga burime penetruse të cilat mund të jenë brenda politikave tona. Ju kujtohet për shembull, asnjëherë nuk ka ndodhur që Kosova të marrë ndëshkime nga faktorin ndërkombëtar për shkak mos detyshmërimit, respektim të bashkëpunimit ose zbatimit të marrëveshjeve, dhe së fundi Kosova po merr në vazhdimësi sanksione nga bota e cila na ka mbështetur, duke filluar nga shtet themelini i shtetit apo nga përfundimi i luftës deri tek shpallja e pavarësisë, e më pas edhe procesit integrues, se tash kemi filluar që të marrim goditje sanksionime të tjera të cilat nuk korrespondojnë me qytetarët, me popullin Kosovës, por që mund të themi janë reflektim me politikave të cilat mësoj që janë duke u zbatuar nga mosa penetruese që janë marrë nga shtetet të cilat dëshirojnë Kosovën ta shndrojnë nga një vend nga një vend i cili dëshiron paqen, zhvillimin dhe demokracinë në një vend tjetër. Jemi të sinqertë, në këtë pikë edhe Tirana zyrtare ka dështuar, sepse nuk është ushtruar ndikimi i mjaftueshëm si vend i cili ka një përvojë, mund të themi, më të madhe në politikë, ka një shtrirje më të fuqishme për shkak se nuk ka konteste apo vende të cilat nuk e kanë njohur dhe kanë plane me, mund të themi, me boçnjojën e Shqipërisë, por më shumë është marrë me zhvillim me politike dhe kërë politike duke bërë, mund të themi, gara mes kryeministit Bukur Tutos dhe për kryeministit Shqiptare Dirama, se kush do tjetë udhëheqësi apo lideri kombëtar. Unë besoj që këto lloj përplasje janë përplasje të cilat do dëmtojnë dy shtetet, do dëmtojnë tarmën tonë evropiane dhe në institucionet ndërkombëtare të sigurisë, dhe njëkohësisht do të performojnë një pamje tjetër e cila nuk do t'i duhet, mund të themi, vendeve tona. Ju e dini që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përkundër faktit që ne jemi lavdruar në Kosovë duke mos pasur në konsiderat kërkesat që vijnë nga faktorët ndërkombëtare për veprime jo sigurie, apo që nuk të përdorë nga Serbia si jo veprimi e sigurie, dhe në Tiron duke e pasur vrejtë serioza, apo mund të thëmë e veprimet të cilat kanë të bëjnë me zbatimin dhe demokracinë atë pjesë. Më të harrojmë se dhe më zbatimi demokracisë, më të marja e parasyshe kërkesave në reformat të ndryshme është veprimi e sigurie dhe është dëmtimi partneritetit apo përpjekjeve për të tërguar përpara proceset demokratike. Deri sa Shqipëria nuk është stabile dhe nuk është e gatshme që të marrë një përsipër, ndoshta edhe detyrimet ndërkombëtare që kanë bërë me Kosovën, e sidomos tek mbështetja që duhet i bëhet në zbatimin e demokracisë, atëherë ne do të marrim fatura të cilat nuk na takojnë. Pse them këtë? Sepse konsiderohet që ekziston mundësia që Tirana zyrtare duhet të kishte ndikimin e saj në Prishtinë tek çështja e demokracisë, zbatimit ligjit të ligjshmëria. Tentoi me marrëveshjen e kufive dhe nuk shkoi dash mirë, zoti Elezi. Megjithatë, nëse më lejoni, në mirë kuptimin tuaj, do doja të mirëprisja edhe një personazh tjetër po aq të përgatitur dhe interesant në raport me çështjen, vjen nga Gostivari, do doja të mirëprisni Mersel Bilalin. Zoti Mersel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndet gjithë. Më lejoni të jap diçka nga CV-ja juaj për publikun. Ju jeni ish deputet i Partisë Prosperiteti Demokratik, këshilltar i presidentit Trajkovski, këshilltar edhe një tjetër kryeministri, ndërkohë nga eksperjenca juaj keni një njohje të mirë të çështjeve ndërkombëtare dhe veçanërisht ato të rajonit. Ajo që do doja të dija nga ju në këto momente, zoti Bilalli, është duket sikur veçanërisht brezi im e ka pak si të shkëputur në distancë termin dhe konceptin e luftës. Ju sa pranë apo largë shihni një rrezik të tillë në Ballkan, veçanërisht me marrëdhënien aktuale që ka Kosova me Serbinë, por edhe me vetë ndryshimin në rokadën e pushtetit që ka pasur në Maqedoni, duke rihapur një çështje të mbyllur si ajo e gjuhës? Po, realisht lufta mund të pritet edhe kur mas paku, pra e pritin se ajo do të ndodhë. Realisht, fillimi i luftës nga shumë
analizë dhe shkencëtarë, është vullneti 3-4 personave të cilët kryojnë klimë politike dhe ambient, pra për fillimin e luftën, në qëse ato kanë vlerësim sa ju vazhdimësi e politikës për luftën, do tjetë pra në favor tive si përfundimin sa. Pra, pyetja është hipotetike në këtë rast, pra është fjala për një dëshirë të flakë dhe një organizim tejet perfekt pra i Rusisë që me gjithatë në Balkan të shpërthej një konflikt, me që rast do të letëson të pozicionin e saj lidhe me bisedimet e mundshme pra me Ukrajinën dhe do t'i forcon të pozicionet e saja në atë. Pra, Rusia është shumë interesuar që shpërte një konflikt pra, në Balkanin Perëndimor dhe Balkanin Kaci dhe argati kryesor, pra i cili mund të kryen këtë rol, pra në këtë moment Serbia me gjithë satelitët për rreth i ka, pra duke përfshirë dhe Republika Srpske, në eventualisht pra edhe Maqedoninë, e cila realisht tani ka pra një udhëqe e cila është shumë e prapër me Serbinë, relativisht edhe me Rusinë, si shdihet ne kemi marrë pra një kredi e cila tash duhet ratifikohet në parlament diku me 1 miliard euro dhe ratifikimi ka të bëjë me 500 milion euro, të cilët janë marrë gjoja nga Hungaria, por që realisht delë se ato janë Hungaria vetëm një tranzit, janë mjete financiare të destinuara nga anë e Kinës, pa e Republikës Populore të Kinës. Kështu që kjo udhëqe momentane në Maqedoni, pra është në favor të asaj që quhet lojë politike, eventualisht edhe ushtarake e Serbisë edhe e Rusisë. Duke përfshirë pra edhe Malinezi, e cila ka një udhëqe demokratike, por me gjithatë shumica dërguese sikur ka një nostalgji pro Serbisë dhe gjithë kjo pra është në favor të një veprimi eventual i deri në fund jo racional që mund ta ndërmerr Vučići, edhe pse unë preferit duke njohur mirë këtë politikan për lojën e jo personalisht për lojën e tij politike nuk mendoj se do shkojë deri në atë skaj, por fakt është se ai do të ndërton pozicion me një kërcënim indirekt luftës nga faktor gjoja që ai nuk mund t'i kontrollon, që të mund atë të kapitalizon në veprime politike të caktuara, duke përfshirë edhe raport me Kosovë. Ja kuptoj. Ndërkohë, për ju, zotë Elizi? Në fakt, është e qartë se në Serbi tani më Kloni në Visadit është mirë i pozicionuar dhe se mund të themi lukta mes dy grupeve kriminale të cilat u dhejtë në Serbinë, si që përshemë presidenti Vučić në nënën, një në rënon, dhe në tjetë rënon është të vëvënsi ti Vuleni cili ishtëftuar së fundi në Rusi këtë marë dëtyrat konkrete nga shefi ti Putin për eskalim në statën sigurisë. Të jemi të sinqerë, presidenti aktual i Serbisë ka tentuar disa herë që eventualisht ja bëj qefin në Rusisë, por një kusht mund të themi edhe të filtrojnë me faktorin ndërkombëtare, duke pas dyshimet se Rusia do të jetë humbur kashri kësaj mbështetjet që bota demokratike në kryi me SBA, ku ja bën zhvillimin e demokratisë në rast. Por që është e pa mundur që i njëti të ketë një shkëputje duke mërë në konsiderat të gjitha marrëdhënjet që kanë me Rusi dhe strukturat e saj të sigurisë së domos FSB-ja, inteligjenca, agjensia kombëtare e sigurisë të Rusisë dhe ndikimi i saj që tani më është i shtrirë edhe në Serbi, po si që ta dhe nderuar, jo është i shtrirë edhe në Malezi, në Bosnjë, në Maqedoninë e Veriut, ma dje patentohet që të ketë shtrirë edhe në vendet tjera në gadishmë në Balkanit. Fakti se Rusia ka në planin e saj destabilizimin e rajonit, duke përdorë dy burime jo sigurie, si që janë Bosnjë dhe Kosova, të cilat i ka konstatuar edhe vetë ardhja e shefi të CIA-s, i cili pikrisht kishte ardhur në të dy vende, për të treguar rrezikun që ka ky vend apo ky rajon për shkak të dy burimeve, nga se janë mundësia që Serbia të përdorë
për eskalim stafet sigurisë, atëherë mund të themi që probabiliteti për një të ardhme të rrezikshme mund të jetë në përfaqësimin që deklarata të tilla ka pas edhe nga Gjermania e Zyrtare, nga Britania, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga NATO ose Serbia, po të tjerë pasaj klone jo sigurie nga vishën Ballkanit, duke përdorur Kosovën dhe Bosnjën. Megjithatë, zoti Bilalli, ka një aspekt shumë interesant. Albin Kurti është në ditë të këqija me ndërkombëtarët. Edi Rama është në ditë shumë të mira me ndërkombëtarët. E megjithatë, pavarësisht qasjeve të kundërta, duket se asnjëri sot nuk garanton as stabilitet, as prosperitet për kombin ton. Ç'le kjo? Realisht pra kemi një konfuzion i cili është duke zgjatur pra pak më shumë, pak më gjatë në Kosovë edhe në rajon. Mendoj se loja e zotit Kurti duhet të jetë më shumë, më tepër kompatibile me veprimet dhe idejet politike të cilat vinë nga bota perëndimore, veçanërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë autor të krijimit dhe sformimit të Kosovës, dhe quara një politike të inatit dhe kryeneqësisë, pra me një bindje personale se vetëm ne jemi të drejtë, nuk qonë, as kumbile mund qonë në një humner, pra se politika nuk është nxjerrja e drejtësisë, politika është raporti forceve me qëra fiton gjithë, pra fitues është edhe politike dhe morali qili ai që fiton luftën, apo ai që luan mirë politikën. Këtë drejtim, për shumë që a potencu qëshën e raporteve po ashtu pak ka shumë të tërmuara, të prishura me do shtetet atarët Unionit Evropian në relevante, të cilët tash nuk hezitojnë që t'japin edhe deklaratat drejt për drejta, lidhe me mardhënjët e shteteve tyre, lidhe me udhëtsinë e Kosovës, shë që këtu ferozisht pra nuk duhet të shfrytëzohet Kosova për qëllime elektorale. Pa dallim është fjala për qeverinë, për pushtetin apo për opozitën. Ato kanë teren pra për garë në shumë sfera, në zhvillimin e demokracisë, në zhvillimin e merit sistemit, në zhvillimin e drejtave njerëzore, në zhvillimin e ekonomisë, në zhvillimin e industrisë, në marrëdhëniet pra shteteve me jashtë dhe ngrirjes së autoritetit të shtetit. Aty mund të bëjnë garë, por në atë që është fundamentale, shtyllat kryesore të shtetit, çështja e mbrojtjes dhe sigurisë, mendoj se është shumë e dashur që ajo të eksploatohet për qëllime elektorale, dhe unë kisha dashur që këto mesazhe, sado që timta të jenë, megjithatë të kenë një farë ndikimi qoftë në opinionin e Kosovës, qoftë jo në ato që janë politikë bërës. Kështu që frigohem se do një herat që ka thënë Hegeli, duke dashur që ta mbullim pra tavën ose korritën me ujë të fliqur që e kemi lajtë, fëmijën e ullim edhe fëmijën, pra duke dashur ne pra që ta mbullim ndikimin e asaj pjesë sërbe në Kosovë, pra frigohem se mund të dëmtojmë gjithë Kosovën. Pra duhet ne të dëshmojmë që jemi shtetë demokratik, duhet të dëshmojmë se edhe sërbët kanë drejtat e tyre, mundja edhe në aspekt legislaturës, edhe në aspekt në shtetu e sërbët janë të barabartë me Shqiparë, dhe se për të gjuhës edhe se për e kulturës. Bile kisha thërë në aspekt legislativ, në shtetu e pozicioni i sërbëve është ma i amakuar se qdo pakice tjetër në Europë. Edhe ne tash duhet këte ta jetësojmë, pra ta bërë funksion, vend që ta trajtojmë si loj politike në raport me rivalet politikë që i kemi prejshëm. Kështu që ajo duhet të eliminohet të ansi dhe unë shpresoj se tash ku lafrojt shushata parazgjedhore nuk do tjetë ajo, nuk duhet bile tjetë tem që duhet eksploatuar, që dukshëm edhe matë tjetë. E, kuptoj. Letë shpresojmë që mos ta digin vëndin për
mandatin e radhës, edhe ishte pak e frikshme, edhe ande edhe këndej kufirit, por edhe në Maqedoni. Kudo ku ka shqiptar praktikisht, ekzisto kërka ky rreziku. Zoti Elezi, për ta mbyllur dhe komenti juaj? Po, në fakt duhet ta kem parasysh një çështje. Kosova është në sankcione dhe duhet urgjentisht bashkëpunimi me vendet fqinje, si që thash me politikën në mbarshtetare, fillimisht koordinimi fuqishëm me shtetet bashkuarët Amerikës dhe bashkimin Europian, si në bështetet kërësurë të proceseve integruse dhe në fund të ditës të jemi të gatshëm për të ruajtur të mirën e shtetarëve e qoftë dhe nëse dëmtojmë interesat tona politike. E kuptoj, ju faleminderit shumë të dyve, kam përshtypjen se do duhet të rikthehemi në këtë bisedë, ndaj kërkoj angazhimin tuaj për rikthim në temë. Faleminderit zoti Bilalli, faleminderit zoti Elezi, i vlerësoj qëndrimet tuaja dhe ju përshëndes. Faleminderit juve, faleminderit ekipit, faleminderit zoti Elezi, përshëndetje gjithëve. Ju përshëndes, ndërkohë miq të dashur, para se të zgjidhim hallet e Ballkanit, duket se nuk kemi gjendje të zgjidhim dot hallet tona të brendshme, veçanërisht njërin një mandat që edhe nëse digjet nuk është se do na shpëtoj shumë çka, por Partia Socialiste vazhdon me thonjë të shpëtoj mandatin e Olta Gjaçkës. Ndjekim pak se çfarë ka ndodhur dhe rikthehemi ta komentojmë. Në Shqipëri për herë të tretë vota e deputetëve socialist pengon kalimin në gjykatën kushtetuese të çështjes së mandatit të ish-ministres së jashtme Olta Gjaçka. Në ndryshim nga dy rastet e mëparshme, socialistët zgjodhën pas mesnatës së të enjtes që këtë herë të abstenonin me shumicë 65 vota dhe vetëm 9 u shprehën kundër. Vetëm 25 votat e deputetëve të opozitës, të cilat ishin në favor, nuk mund të bënin asgjë. Përfundimi mbeti i njëjtë, pavarësisht se sipas kryetares së gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, askush nuk mund të vendosë të mos ekzekutoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Fuqia e vendimeve të saj është e barabartë me fuqinë e ligjit. Të mos zbatosh vendimin e gjykatës kushtetuese do të thotë të mos zbatosh kushtetutën dhe ligjin. Rasti i mandatit të deputetes Olta Gjaçka e ka zanafillën që në qershor të vitit 2022, kur 14 deputet demokrat ju drejtuan parlamentit me një mocion për konstatimin e pavlefshmërisë dhe përfundimin e mandatit të ish-ministres. Paralelisht, disa ditë më vonë, një mocion i ngjashëm u paraqit edhe nga një tjetër grup deputetësh të opozitës. Sipas tyre, zonja Gjaçka ishte në konflikt interesi, duke qenë se bashkëshorti i saj, ish deputeti socialist Artan Gaçi, kishte përfituar statusin e investitorit strategjik për ndërtimin e një hoteli në Bregdetin e Dërmiut. Ndërkohë që vetë zonja Gjaçka ka këmbgulur se ajo nuk ka përfituar asnjë qindark nga fondet publike dhe se statusi që ka përfituar bashkëshorti i saj nuk parashikon që diçka e tillë të ndodh. Në atë kohë socialistët vlerësuan se nuk plotësoheshin kriteret për dërgimin e çështjes në gjykatë kushtetuese. Në nëntor të vitit 2022 ata votuan kundër mocionit të opozitës, e cila menjëherë më pas ju drejtua gjykatës. Socialistët ju referuan përcaktimit ligjor se parlamenti vendos dhe se vendimet merren me votë e deputetët janë të lirë për mënyrën se si votojnë dhe se kjo përcaktohet në kushtetutë, ku thuhet se mandati i tyre nuk është detyrues. Opozita e thelsoi qëndrimin e socialistëve një puç kushtetues dhe ju drejtuan sërish gjykatës, e cila në korrik të këtij viti shfuqizoi sërish vendimin e parlamentit, duke kërkuar sërish nga parlamenti që rasti i përcillej asaj. Mbetet e paqartë se si do të veprohet më tej dhe nëse deputetët e opozitës do të kërkojnë sërish ndërhyrjen e gjykatës, e cila praktikisht është vënë në një përplasje të drejtpërdrejtë me parlamentin. Kryetarja Elisa Spiropali, përfaqësuese shumicës socialiste, u shpreh pas votimit se do t'i drejtohej menjëherë Komisionit të Venecias për të bërë një interpretim të situatës, e cila si asnjëherë më parë ka vënë përballë dy nga institucionet më të rëndësishme të vendit.
Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, flasim me përpjekjet e dëshpëruara, ndoshta edhe të panevojshme për të shpëtuar mandatin e Gjaxhkës. Megjithatë, flasim pak edhe për ande nga Imara, ç'a bëhet me atë tokën, apo vazhdon hoteli, s'po vazhdon hoteli. Skerdian Dhuli nuk mund të mos ishte në këtë temë. Kalorës i mandatit të Gjaxhkës, mirëmëngjes Dhuli, mirë se erdhe. Gjithashtu, për të kuptuar pak edhe çështjen e numrave, ore, se ka numra në politik, ka numra në llogari bankare. Meri Lika nuk mund mungoj, audituese ligjor, mirëmëngjes zonja Lika. Mirëmëngjesi. Tani, javë të mbarë. Gjithashtu edhe për ju. Do doja të filloja pikërisht me Dhulin. Kemi sigurisht vendimin tani më të stërthën të gjykatës kushtetuese, u duk sikur në fund, në javën e fundit gushtit do të kishte një qasje tjetër nga mazhoranca, e megjithatë ju rikthyen huqit të vjetër. Pse? Sepse janë bashkautor në vjedhje. Është Edi Rama është bashkautor në vjedhje, ata të cilët kanë votuar 65 njerëz që ishin të lirë vetëm për të thënë nuk e di. Pra, deputet socialistët janë të lirë vetëm për të thënë nuk e di. Po, ishte fjala për të dhënë ndonjë mendim apo vendim tjetër, nuk ekziston liria. Sigurisht, unë isha plotësisht i sigur që do të ndodhte ashtu, edhe për shkak se përpara se të përfundonte procesi numërimit, kisha në institutet televizive dhe në debat kisha edhe një deputet të Partisë Socialiste dhe në një farë mënyre e shprehu gjithë problematikën që kishte me këtë çështje dhe përshpërja ime ishte plotësisht do të shkonin drejt të bllokimit gjykatës kushtetuese. Ajo që unë s'kam kuptuar në këtë çështje, Flavio, nuk është pjesa pse Rama e mbrojti Olta Gjaxhkën. Çështja është që pse e mbrojti në këtë formë. Pra, gjykata kushtetuese unë mendoj që shumicën e numrave ka Edi Rama. Mënyra se si është votuar për çështjen e Butrintit tregon qartë që Edi Rama i ka numrat në gjykatën kushtetuese. Atëherë pyetja është, pse kjo lloj arrogance, pse kjo lloj mekanizmi, pse duhet të përdhosen institucionet në këtë lloj forme, pse duhet të diskreditohen institucionet në këtë lloj forme, kur shumë mira i mund të lande duart duke ia shpëtuar gjykata kushtetuese këtë mandat. Çështja është që Rama e di se antarët e gjykatës kushtetuese, pavarësisht se shumica janë të tij, e di se një pjesë prej tyre edhe pse janë të ti, mund t'i dilin nga rreshti duke pas parasysh klanet brenda të majtës. Klanet që i kanë çuar aty. Dhe kjo e bëri që të sillej, si thua, në një farë mënyre të nxirrte fytyrën e vërtet duke treguar që bashkautor në vjedhje, bashkëfirmtar në vjedhje, bashkëfirmtar në krim është edhe vet ai, Edi Rama. Çështja është për te i kësaj, se për mua nuk është problemi pse Olta Gjaxhkës ju mbrojt me thonë mandati. Mandati Olta Gjaxhkës do të mbrojt, sepse nëse do hyqej mandati, do duhe i hequr mandati Edi Ramës, për shkak se e ka firmosur Edi Rama investimin strategjik, nuk është se e ka firmosur vetë Olta Gjaxhka. Ajo që unë kam problemë është pse Jorgo Gorovin burg nga këj moment, se nëse ti thua që gjukata parlamenti nuk e jep të drejtën gjukatës kushtetuese të gjukoj për këtë rast, çështja është ne kemi ta njerëz në burg për këtë histori. Atëre pse Jorgo Goro duhet rrinë në burg? Se nuk mundet që të më mbash Jorgo Goro në burg për këtë çështje, duke më thënë që kjo është afer korruptive, dhe për përfituesin e kësaj afere korruptive, ti ta lësh në parlament. Kjo diskordancë logjike nuk qëndron, nuk rri askund. Prandaj them që Edi Rama do duhet të kishte dhe dikush nga deputetët tanë, unë prisja të thoshte për këtë argument, do duhet të ishte vënë për para faktit kryer, o nxirret Jorgo Goro nga burgu, për këtë çështje, sepse i bie që po rrikot në burg, ose dhe mbyllë atë dosje, sepse s'është vetëm ai, po janë edhe disa të proceduar të tjerë, dikush në arrest shtëpie, dikush në kërkim, ose dorëzohet ta Gjaxhkën para drejtësisë. Sa i takon pastaj pjesës së pronës, ajo pronë është ende në sekuestro dhe të jemi të bindur që në atë pronë nuk do të ndërtohet kurrë. Edhe në rast se do të shmendet një ditë spaku dhe do ta heqë sekuestror, gjë që nuk e mendoj do të ndodhë spaku afër në kohë, ne nuk do t'i ndahemi asaj historie këmba këmbës. Sepse Edi Rama mund të përdori instrumenta institucional, po edhe ne kemi instrumenta tona, kemi mekanizma tona, dhe ne sigurisht dhe Olta Gjaxhka nuk do t'jetë dhe pak muaj deputete dhe në pas Edi Rama në një farë mënyre e largoj nga kryesia tani për ta hequr më pas edhe nga lista e deputetve,
por çështja nuk paron me Olta Gjaçkën. Ajo vjedhje nuk do të shkojë deri në fund. Për këtë jeni të sigurt. Hoteli po ndërtohet ndërkohë? Jo, jo, momentalisht jo. S'po punohet aty? Nuk, është sekuestruar e gjithë prona apo një pjesë? Sa unë kam djeni, nuk po ndërtohet. Unë vetë muajnë e fundit nuk kam hyrë në dërmir, gjatë muajt gusht, do me thënë. Sa unë kam djeni, nuk po ndërtohet. Por, e ritheksoj, prona është në sekuestro dhe praktikisht nuk mund të ndërtohet. E kuptoj. Sepse është në sekuestro nga SPAK-u. E qartë. Qështja është që kjo histori nuk do të përfundoj, sepse Olta Gjaçka e shpëtoj mandatin, po shpëton do të faktin e vjedhjes. Pra, mandatin mund të mbroj e dirama, po vjedhja është aty, prona është aty, Mihalaj Bonjaku është aty, familja Mhilli që është në konflikt në këtë rast, në konfliktin e pronës, është prap aty, kështu që familja që ka falsifikuar pronën në një farë mënyre, si pas prokurorisë, tani, jo mos si pas pretendime, vetëm si pas pretendime tona. Kështu që kjo është një histori që u mendoj që do të zgjasë dhe... Përkute, një sekund, se ka diçka që po zgjat, ka diçka që po zgjat, nëse më lejon. T'lutem, të kaloj vetëm pak fare te Lika. Ka diçka që po zgjat në një mënyrë absurde, zonja Lika, që nuk e kuptojmë dot. I gjithë kuadri ligjor duket sikur është opsional dhe jo një kornizë e imponuar dhe me afate. Nga gjykata kushtetuese deri te i gjithë kuadri ligjor, kodi penal, ligji për tokën, ligji për bregun, ligji për detin, nuk ka asgjë këtu në këtë vend që të qëndrojë në këmb. Po, shikoj, ka thënë vetë gjykata kushtetuese në korrik kur shpalli mendimin e saj për opinion për mandatin e Gjaçkës, që ky vendim, domethënë, nëse nuk zbatohet, cënon themelet e shtetit demokratik. Në sa kam hyrë unë deri tani, vendimet që merë parlamenti për heqjet e mandatet të deputetve nuk kam as 2 standarde, as 1 standard. Tani është standardi veçantë për çdo deputet. Ndryshe e kishte Sajmir Tahiri, ndryshe për Sali Berishën, ndryshe Arben Ahmeti, ndryshe Olta Gjaçka. Që se cili është si pas orekseve të qeverisë. Asnjë nuk është si pas legislacionit. Vendimet e gjykatës kushtetuese është shumë e rëndë që nuk zbatohen. Unë mund ta lidh pak edhe me pjesën e profesionit tim që akoma nuk është zbatuar vendimi për profesionet e lira, janë akoma të ngarkuara në sistem detyrimet që kanë bizneset dhe nuk i heqin derisa të na thotë gjykata kushtetuese. Në kohë që gjykata kushtetuese e hoqi si vendim. Domethënë shteti nuk është i gatshëm të kthej lek, shteti nuk është i gatshëm të lëshojë Olta Gjaçkën. Por mua më ambit në fakti tjetër, që nërkoj që Jorgo Goron e dënojnë për shpërdorim dhe tyre, sepse ka dhenë këtë pron, Olta Gjaçka dhe buri saj që e kanë përfituar këtë pron, nuk kanë asnjë dëm, vazhdojnë të jenë të qetë. Dhe më duket shumë absurde që në këto kushte, do me thënë, SPAK-u të marri vetëm njëri krak, por në gjurë Shqipe e mitëmarja meret verse si është, njëri e jepë dhe tjetëri e merë. Edhe kjo, a i e ka dhënë tokën, këtë tjetër e ka përfituar. Kështu që dhe përfituesi duhet të dënohet njësoj si që dënohet a i që ka bërë veprimin. E kuptoj. Kështu që për mendimin tim, më thënë, mos zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese është tamam si që ka thënë gjykata kushtetuese vetë, që cënon themelet e shtetit demokratik dhe humb besimin e publikut të shtetit dhe organit të tij. Nuk është se shteti ka pasur besim tek qytetari ka pasur një besim të shtetit dhe organet, po shpresa ka qenë të këtë gjykata kushtetuese. Atëre, leta perifrazoj pyetjen e radhës që vlen për ju të dy në një formë popullore. Ore, ky mandati i Olta Gjaçkës sot, për që i duhet Edi Ramës që të krijoj këtë marrëdhënie, situatë antagonizmi, të alienoj edhe ato pak ambasada që e mbështesin, që kanë mbetur ende duke u përpjekur të ruajnë një ide për besimin të ndërkombëtarët. Që i duhet? Edhe pak muaj kanë ngelur. Pse u desh që prap të shkelin edhe logikën më njerëzore dhe më minimale? Filloj me dhullin më pas Lika. Tere, sepse nëse Edi Rama do lëshon të Olta Gjaçkën, praktikisht i bie të lëshon të veten, sepse Edi Rama është bashkautor në atë vjedhje. Dhe në opinionin publik, ju e njini shumë mirë komunikimin, pa tjetër më mirë sa unë. Rama është mjeshtër i propagandës. Në opinionin publik do të bilte të deputetja ka përfituar me firmën e këtë ministrit, ministria në atë kohë, sot deputete. Dhe në rast të do të lëshonte, pa diskutim që ai do të lëshonte dhe veten e vetë, sepse është vetë firmëtar
Mendoni ju që gjithë këto institucione të cilat janë marrë këtë manipulim, bashkia e marrë, kadastra e Vlorës, vetë KKT-ja i drejtohet nga Edi Rama, me gjithë këtë lloj falsifikimi, mendoni ju që e kanë bërë këtë krejt rastësisht pa direktivën e Edi Ramës? Jo, absolutisht jo. Drejtori i hipotekës në atë moment, drejtori i hipotekës së Vlorës, do të janë troci nëse nuk gaboj, shkoi në burg më pas për korrupsion në pronat. Pra, nuk është e re kjo çështje, Flavio, nuk është se kjo, si thua, e ka këtu gjenezën. Prandaj them që Rama nuk mund ta shpëtonte dot Olta Xhaxhi, nuk mund ta lëshonte Olta Xhaxhi, sepse i bie të lëshonte veten. E Rama i ka dalë zot që ishte kryetherës firmës së tij, projektit që ai ka firmosur, mbi tokë të grabitur pa diskutim, e Rama ka pas gjithë informacionin që toka ka qenë grabitur, nuk ka njerë dyshime për këtë pjesë. Dhe çështja është, nëse ai do ta lëshonte mandatin Olta Xhaxhës, nuk i prish punë Edi Ramës që do lëshonte Olta Xhaxhën, do vite i radhës aty në qarkun e Korçës, dhe këtu s'përbën asnjë problem për numra. Problemi në Edi Rama e ka se tek mesazhin që do jepej. Rama si propagandist që është, dikonte që mesazhi të ishte i tillë, kryeministri duhet mbetet i pastër dhe atje ka firmosur vetë kryeministri. Ilir Beqia, për shembull, nuk shkoi në burg për korrupsionin me check-upin apo me sterilizimin, sa ato i kishte pas firmosur me Edi Ramën. Ilir Beqia shkoi në burg se pasi doli nga spaku vitet e prap. Pra, Edi Rama ose historia e incineratorëve, këta nuk shkojnë në burg për korrupsion. Këta shkojnë në burg për shpërdorjen e tyre. Pse? Se po shkuan për korrupsion. Korrupsioni ka shkallë, nuk se ndodh vetëm në një hallk. Dhe duke pas parasysh që shkallët e korrupsionit çojnë gjithmonë te Edi Rama, pa diskutim që edhe prokuroria në këtë rast gjen një nen tjetër aty në kodin penal, atë 248-ën e famshëm, që profesionalisht mendoj që duhet të ekzistojë fare, dhe na thotë që një pjesë e zyrtarëve publik, përfshirë Jorgo Goron, janë burg për shpërdorjen e tyre. Jorgo Goron sot është burg për shpërdorjen e tyre, në fakt duhet ishte për korrupsion. Për këtë pronë, ndërkohë që Olta Xhaxhi si ka shpëtuar mandatin, i ka shpëtuar sepse Jorgo Goro tek shpërdorimi i detyrës nuk e përfshin Edi Ramën. Olta Xhaxhka tek përfitimi përfshin Edi Ramën. Është kaq e thjeshta. Pra, është e gjitha tentativë për të pastruar fytyrën e Edi Ramës. Liga? Tani, besoj ju të gjithë e mbani mend kolegun tuaj Klevin Muka, që u dënua me e internoi kryeministri kur e pyeti Xhaxhkën. Dhe që nga ajo kohë dhe pak më shumë përpara, që kur ka filluar pushtetin, unë nuk mbaj mend që Rama të ketë. Nuk e kemi zonjën Liga, t'japim pak kohë se jemi në sekondat e fundit të kafe shetë për ditën e sotme. Ta dëgjojmë dhe qëndrimin e saj. Po zonja Liga, edhe një. Nuk i ka lëshuar ama. Vetëm kur i ngjelle dopjo 6-ta në dorë nuk ka çfarë të bëj. Për Xhaxhkën mendoj që do lëshohet vetëm pasi ti mbaroj mandati, sepse nuk ka se çfarë të bëjnë më. Ose nëse e vënë kandidatura për deputete në lista të sigurta, kjo nuk dihet akoma. Por mendoj që Rama deri sot nuk ka lënë pa mbrojtur kriminal apo të korruptuar në këtë vend. Të gjithë i kanë mbrojtur në fillim. E qartë. Pas mandatit, që do bëjnë në dhërmi Olta Xhaxhka, dhulli? Nuk e gjova dhulli nga fillimi, edhe njerë? Tani nuk ruan do të më asë teritorin për të ngullur qatrën, për shkak se vetë Edi Rama tha që nuk do të ketë më shezlone, praktikisht i bie që a ishtë një hotel i pa ndërtuar dhe rrjedhimisht nuk bën dot më çadra, kështu që tani terreni nuk ruhet më, pra nuk i përket më ajo pjesa e detit, kështu që Olta thjesht mund të numëroj pushusin, mund të ftoj aty dhe Olti Ramën, si shok që e ka, mund të ftoj aty dhe Ramën që e ka kopshi vilën qeveritare, nuk është se e kanë shumë larg, por pse unë mendoj që Olta Xhaxhka nuk bëhet në deputete, për këtë jam 100% i bindur. Çështja është më shumë se kaq, domethënë kjo historia e grabitjes pronave në dërmi nuk mbaron me Olta Xhaxhkën. Olta Xhaxhka ishte rasti i dhëshëm që ne arritëm të siguronim dokumentacion. E kam thënë me qindra herë në përsudhe televizive. Na është dalë bashkia e marrës për të siguruar dokumentacion për të zbuluar vjedhjet. Është pa mundur të sigurosh dokumentin e faktit që ti e di. Dihe i botërisht çështja e Olta Xhaxhkës në dërmi. Problemi ishte se ne nuk ishim dokumentacionin dhe në momentin që Mjallaq Bonjaku, viktima në këtë rast, u paraqit dhe i tha, shiko,
Kjo pronë më shgrabitur nga Olta Gjaçka, duke na vënë në dispozicion dokumentat. U mendoj që Olta Gjaçka ka mbyllë karrierën politike, do ta mbyllë sigurisht me pëlqimin e Ramës në këtë rast, ashtu siç mori dhe pronën me direkt me pëlqimin e Ramës. Nuk ndodh asgjë Flavio, asnjë përfitim nga ministrat, sidomos nga ministrat se pra nuk ka. Domethënë, më fal Dhuli, që ta përmbledhim pak thjesht, duke i kërkuar thellësisht ndjes zonjës Lika. Pra pas shpine, pa djeni, vetëm banane, çdo frut tjetër është me djeni. Dakord? Faleminderit shumë. Çfarë, akoma më keq kjo. Dakord, faleminderit shumë Lika, faleminderit shumë Dhuli, ju përshëndes. I përshëndesim më miq tan, kujdes me frutat sot, miq të dashur, edhe në vazhdim, bashkë do të qemi nesër 7:00 deri atëherë, puthe dhe përqafime.